Mendon? Po. Valle si kanë bënë këto po. Ja. Po. Nuk mendoj ashtu, po që gjithsesi. Se mendon ti Genti që Gerta mund të jetë xheloza? Gerta xheloze? Po. Për çfarë mendoj unë? Se mendon se është e ke thënë takim? Që mendon se mund të jetë xheloza. Aha, okay, më fal. Po nga që gjithmonë kam pas probleme këtë pjesën e profesionit tim me vajzat që ndjeshin xheloze, siç the edhe ti që kam shumë vajza rrotull, gjithmonë kam pas këtë problem dhe doja ta dija edhe nga Gerta nëse ka. Ajo del topless në Instagram, ti thua e ka problem nëse ti mund të bësh palestër me një vajzë. Po unë ja tha që e kam. Fola që nuk e kuptoj edhe atë djalin më përpara që kishte. A je xheloze ti Gerta? Jo. Fare, fare. Unë ja kam shpjeguar aty te takimi që çfarë që në një jetë reale nuk ndikon ajo pjesa e Instagramit ose çfarë ekspozohet. Jo, dhe unë ja thash, disi e kam probleme atë pjesën e Instagramit, po që tani e ke apo s'e ke? Gerta, po dëgjoj, një sekond tani prit. Gerta. Nëse në do ishin në një marrëdhënie të vërtetë, do e kishte. Po pra, nëse në një marrëdhënie nuk e ka. Jetojmë, nëse në këtë botë, nëse përveç fakt në rasteve kur ti mund të kesh një llogari në OnlyFans dhe patjetër që ky është burim të ardhurash dhe me kompromis brenda çiftit, shfrytëzohet nga të dyja palët, jetojmë në Shqipëri ku është ende problem nëse ti nxjerr foto topless dhe artistike. Po, e di. Se mënyra se si ti e thua që s'është problem dhe s'duhet të jetë problem, është në një botë ideale, por në botën që ne jetojmë është problem. Po e di. Jam e vërtetë. Kjo ka qenë arsye pse ti je ndarë nga ish-marrëdhënia jote, apo jo? Po. Ha. Po. Po s'ka ndonjë problem. Sa ka problem ajo? Po, është edhe marr çfarë partner. Pra, në një rast të tillë ti nuk bën kompromise, nëse i dashuri yt nuk e pranon tanë tënden, ti ndahesh. Unë nuk lejoj dikë me më kontrollu, sa ai nuk e respekton atë hapësirën të me dëshirat e mia që diçka që mban më të lumtur. Okej. Për mua nuk funksionon. Okej, atë duhet të pyes çunat tani për këtë. E dashura juaj poston foto topless në Instagram. Jo, e dashura juaj. Se lejon në Instagram i fare topless. Oh guys, ati sqaroj pak gjërat. Po topless nuk e lejon Instagrami, nuk e lejon. Nuk lejon topless artistike ose pjesë të tjera të trupit. Topless jo, nuk e lejon Instagrami. Do ta kesh të mbuluar. Të mbuluar nipples. Të mbuluar. Fifka Instagrami nuk e lejon të mbuluara. Edhe Instagram. Deri ku shkon? Nuk i lejon Instagrami. Një sekond, lutem ta xhepa Gerta. Gerta çfarë foto se poston Instagram, mos fiton pak, po ta bëj sa më parë këtë program. Vetëm lëkura është. Ti je thjesht të ekspozuar lëkura, jo diçka intime. Je kështu për shembull, që mbulon me dorë. Sensuale, erotike, artistike. Ka ndonjë gjë? Po s'ka ndonjë gjë për mua, po për shembull për meshkujt shqiptar. Po, çuna, i kemi këtu meshkujt shqiptar, po Ardi. Unë do isha fotografi e do ndanim lekët bashkë. Aha. Qa lekës do të anit bashkë? OnlyFans pra. A do poston të foto në Instagram e gjitha? Shiko, jo, mu së mërë mata. OnlyFans nuk e përdora, që ti ta kesh përdora. Jo, jo, ishte për të rguar një qka tjetër. Në të rast, po flasim, nëse partnerja jote do të kishte një pasion të tijel. Ku është problemi? Do të lejoja. Qa problemi ka? Po ta një gënjim, po lezeqëm, jo. Shablon. Po, atere Megi përpytin që ti bërë, unë jam kategorikisht kundra kësaj gjëje, kategorikisht. O? Po. Aldo, ti e kupton që rrezikon një takim me Gertën nga ky komentar? Se kam problem fare, në momentin që është kundra parimeve të mia, unë jam, si që thash, kategorikisht kundra kësaj gjëje. Gerta? S'kam në i komend, s'kam interes hiq për Aldon. Po ti thekë që kështë interes shumë për Aldon, ka përqyrë shumë. Me ka përqyrë nga ekrani, po këtu duket që s'ka kemi, as nuk jemi përshëndetur. Po nuk prisa në i gjemë shumë të thoje pas kësaj që tha shumë, këshu që ke shumë të drejë për qatë do lojë gjeshë do thuash pas kësaj që tha shumë. Normale, se s'kena pas fizikisht të rëpar, okay. Pa kalu të Instagram. Ok, dakord, jemi shumë regullë bashkë, falim derit. O, falim derit ti. Ti kërë da të rëmbe shumë, mund t'ishtë duke humbur një djalë shumë të mirë nga jo, kjo vendosmëri e jotja për të vazhduar të bësh gjëra që e ke kuptuar që djemët në Shqipëri e kanë shumë të vështirë të pranojnë? Personi duar do vi, nuk është se jam t'i humbë do një gjë. Po aty përcaktuar. Unë jam shumë kurioze tani çikoj Instagramin e Gertës, mbase nuk janë kështu të mërshme. Mbase vërtet nuk janë, mbase janë. Kam unë Instagram këtu. Foto artistike e ke? Jo, kam unë, them, po mund ta kërkoj. Mund ta kërkojmë pa Gertën, Arion Trupa? Po patjetër. Por dhe rrof. Vetëm një sekond, ju lutem se duhet të shikoj për çfarë po flasim, që nëse është asgjë. Aha, aha, aha. E gjetë fytyrën? E kuptova. Ky komenti është seksist. E kuptova. Ky është një koment. Është Gerta në plazh. Gjetë. Dhe shumë të pasme.
Po bo, është shumë, ka shumë pas më shfak, nuk është se... Kjo është koment seksist, e gjithë e ftyrën. Jo, është okay, rëpër. Unë nuk e kisha për atë. Jo, është seksist. Faleminderit Arion, e kam të qartë, pas qyrën, është ishtë Gerta që kalon shumë po në plajsh, dhe ka fotë të cajat në plajsh me bikine. Po. Mund të them diçka? Doli fiksa dyku ta shumë. Vajza është artistike ashtu siç e kemi pa, mund bëj disa foto topless, mund t'i quajmë dhe artistike se arti në vetvete është bukuri, është nuditet, mund ta përdorësh në çdo lloj mënyre. Ëh. Edhe nuk kemi pse ta paraqyjojmë nga Instagrami apo nga fotot që ajo bën topless. Mund ta bëj për një arsye të veten, më shumë e ka artistike dhe pse mos ta bëj nëse ajo ndihet mirë. Ka shumë të drejtë. Qofse kërkon diçka më shumë se se okay, po nuk kemi stand apo nuk kemi në ato faza, a kupton? Si buru Andrea. Kur të vinë ato faza, si ti për veten do të kisha shumë probleme. Kemi të gjithë njësoj fatmirësisht. Po i radionit ma kaloni ti mikrofonin te radione. Do ishte shumë e mërzitshme. E para jo se është problem, po ti po thoje te takimi që vëmendjen ti e do nga partneri jot. Teto vjollca. Ti në qofse hedh këto fotot, për çfarë jesh? Se më shion mund ashtu, kam njërën si e kryoj unë artin tëm. Po si bje që i dashur jot asë njërë nuk t'je vëmëndjen e duhur të dhe dëshiron t'je dhe shto vetëm për vëmëndjen. Nuk t'je me buta ime si du me shprej unë atë që kam nga brenda. Unë shprej me trup, me që duhur në atë. Si poston nuk do të thot që do vëmëndjen e meshkujve tjerë, t'ishtë i pëlqeni dhe unë kam foto në plajsh, që ka këtu? Okay. Nuk është për vëmendje, shak se vëmendje marrin edhe këta që janë me private account. A mendon se trupi është trupi jot është pika jote më e fortë? Jo. Cila është? Është një ndërto, një ndërpikat është karakteri im. Jo ti mund ti. Bota ime e brendshme, që unë e shprej edhe me gjuhën e trupit. Qa vlerëson ti te vetja, dhe që cila është pika jote më e fortë? Jam shumë ndryshe nga tjerat. Po një pikë më të fortë, një që me këtë unë krenohem. Jam shumë njerë që kam energjit mirë. Qëllon, po, që ndrojnë. Pozitive energji. Po ti, për qa krenohesh, Andrea? Po pas e pyetja. Pa, për sy të bukur. Për qa krenohesh? Krenohesh me Rebekën. Jo, jo, për qa krenohesh ti për vetën tënde se Rebeka s'është objekt. Rebeka s'është objekt. Jo, jo, mos e cilësa si Rebeka. O, Zhak, ishte shaka dhe ti e kupton shumë mirë, Dani, po le, mos... Jo, jo, s'po pëqejnë fare këto shakat seksiste që i bëm për të dalë nga situata. Ajde, ajde. Ore ti, unë ta kam thënë, e pra ja, pra Zhak, nuk e ke kapur, po se unë ta kam thënë me qa krenojnë, puntatën e kanë luash. Me originalitetin tim, me vetën time, me vetëbesimin tim. Me vetëbesimin tënd, mirë, do ta mbajmë vathë në vesh, originalitetin dhe vetëbesimin janë dy tipare për të cilat Andrea krenohet. Unë s'do t'i harroj këto dy tipare. Shumë faleminderit. Edhe unë mendoj këtë gjë për Andrein. Për Andrea, me vetëbesimin dhe originalitetin. Okej. Albi, deri tani me originalitetin dhe pastaj Lindi, komentin nga Zhaku dhe nga Arioni. Po Albi, kjo është një çështje mbim dakord për mos rënë dakord. Unë për shembull, unë s'do e kisha problem për sa ko person partnerja do e punoja unë atë tokë. Në më kuptim figurshëm. Përsa ko ajo nuk do jep të vëmendje dikujt tjetër personalisht, pjesa e artit është pjesa e artit, siç e tha dhe Joni, por që është një temë për mbi dakord për mëson dakord. Po çfarë tokat ne tani? Fal, ta them ndryshe. Do të ta them ndryshe. Tokat, çfarë është? Do ta them ndryshe. Investimi im fizik përkundrejt personit. Mos e lë. Ta them edhe ndryshe. Si do ta them, ta them edhe investuar. Bukur, mos bjerë këto nivele. Zhaku. Ajo punë vetëm ti s'po punon atë tokë. Shiko. Të gjithë bota apo e punon. Ti gatë lutem, okay, kti po jepni një drejtësi shumë të shtuar ti diskutimi. Prandaj specifikova për sa ku e punoj. E kam thënë që përputhen duhet të jetë hapësirë shumë e sigurt për të gjithë. Mënyra se si po komentohet Gerta, takimi i Gertës, sillja në takim dhe gjithçka tjetër, fotot në Instagram shumë shumë tuar. Ne nuk ishmë fare një programi që ne supozojmë pretendojmë që kemi të ri që janë shumë sportiv dhe shumë i lirshëm para kamerave. Nuk fola për partnerin, nuk fola për Gertën. Jo, dua të gjej pak Zhakun. Zhaku, ç'do të thosh Zhaku, 20 vjeçarët nga të cilët rrethohem, tu mua më duket sikur janë gjysha. Të gjithë janë super moralistë, etik, të ngushtë, konservator, pa parende. Unë nuk e di nëse ta djem e kanë parë ose vajzat e kanë parë Instagramin e Gertës. Unë s'e kam parë, por me sa duket e pas kanë parë të gjithë Instagramin e saj. Dhe kanë diskutuar, kanë komentuar dhe diskutuar me njëri tjetrin dhe këtu tani po reflektojnë jo për Instagramin. Ato biseda dhe thashë themet që kanë bërë me njëri tjetrin për Gerta. Mua Gerta më duk një vajzë sensuale, si një Jessica Rabbit e cila ka siguri, ka besim te vetja vet, i pëlqen vetja vet, zgjodhi këtë mënyrë për të joshur këtë djalë. Ku është problemi këtu se kuptoj?